ishte zbuluar nga Robert, Robert Italian. Dhe i tregojmë, kujtohet historia që tha, i zbuluar Robert Italian se i kishin vënë Gjermanët gërmonin logore dhe pilua i qoj buk, qoj ca buk misri dhe ata i fshenë skulpturat. Dhe vepra e parë që bëri Pilo bashkë me babani ishte t'i merrnin skulpturat edhe u transportuan në Tiranë dhe janë sot, duhet i vëmë ndoshta një dicitur që janë skulpturat e para të arkeologjisë së parë të pavarur shqiptare. U themelua muzeu arkeologjik i parë që u hap në 48-ën dhe kur e vizitojnë Enver Hoxha, mos e quni prap apologji. Jo. E vizitoi Enver Hoxha dhe i tha në fund se ishte Rok Zojzi që kishte bërë etnografi, një burr i jashtëzakonshëm dhe etnograf i pasdëvendësueshëm. Sa thaj? Dhe babai, ti kishim bërë se ishte etnografik arkeologjik. I tha çfarë keni nevojë? Dhe babai, ne na duhet një makinë që të dalë nëpër Shqipëri për të identifikuar monumentet që t'i vejmë në mbrojtje, të bëjmë listën e parë, se nuk ekzistonte e monumente, dhe më duhet një koleg. Dhe Skënder Anamali i kanë mbaruar në Padova, por e kanë mbaruar ushtar. Po. Nuk i tha gjë, të nesme tha, kur erdha në zyrë pash, për para portës ishte një makinë, foristrat të asaj kohë, nga to i kishte dhënë UNRRA, që ishte një misioni i Kombeve të Bashkuara, dhe Skënder Anamali i kishte kokën tull. Profesor, bë apologjisa dushti, ti solli ke deraj. Sot kërkoça dushti, as të vjenat pra, për... Po them dhe një gjë, që ta mbyllim me pseudo-apologji, do themi, se tani më thonë, ore, ju detyroni në atë kohë që ta shtremëronit historinë? Jo. Në mënyrë vullnetare kam bërë ca për të treguar super dhe vullnetshëm, kishte një lloj presioni që vinte edhe nga disa krerë të caktuar të Institutit të Historisë Gjuhësie të asaj kohe. Por Enver Hoxha tha dhe këtë, për arkeologët, ç'është ilire është ilire dhe ç'është greke është greke. Pra, ne se kemi quajtur kur as Apollonin, as Durrësin qytete ilire, pavarësisht se kishte prezencë madhe ilire, emra ilir, por kanë qenë qytete koloni greke. Por nuk mund të quajmë në asnjë mënyrë Bylisin apo Amantian grek. Hap, kliko sot ke sajti i Ministrisë Kulturës dhe kërë parë që Amantia qytet grek. Po, dërë kokë. Pra, kështu që këto gjëra nuk ndodhin. Nuk ndodhte për shembull që të bësh një projekt për Kalan e Prezës edhe të paguash për projektin më shumë se për investimin. Këto ndodhin vetëm për sot dhe nuk ka asnjë përgjegjësi, s'ka asnjë llogari. Në atë kohë, në qoftë se, po themi, vetëm për etik, profesionale, ne kemi bërë në gjetjet arkeologjike, kemi bërë proces verbale, se mos kur kishte zbulim objekte shari, do gjë se thonë, ore, qa bësh me objektet? Shkojsh në Institutin e Arkeologjisë, për fatë mirë, është një nga institucionet që vazhdojnë traditën, dhe mos duke sikur po i vej vit djetave. Është i vetëm institucion, po të një këtëko, tradita është se kjo vera që nga të regove, që vazhdojnë tradita me të gjitha regullat. Është do gjë, hynë, registrojë dhe këtë kartelizuar, e i këtë gjitha. Nuk ka, shaka. Po aqë sa është serioze edhe mënyra se si arkeologët shqiptar trajtojnë atë që është i lirë dhe atë që është greke. Edhe ju do ju kujtohet, kam idenë që kemi qenë në këtë studio,